Përshëndetje nderuar teleshikues, juftojmë si zakonisht në këto orë në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion në edicionin informativ të lajmeve. Ka vazhduar dhe sot aksioni policisë bashkiake për pastrimin e zonave të banuara nga kasollet dhe gardhet ku mbahen baktit. Sot, ky aksion është përqendruar në lagje numër 3 qytetit mbi stadiumin e futbollit. Në vazhdim të aksionit për largimin e baktive nga zonat e banuara dhe pastrimin e hapësirave të zëna nga qytetarët, policia bashkiake Sarandës ka ndërmarrë edhe sot një aksion për pastrimin e hapësirave të zëna në territorin e vet që përdoreshin për mbashtrimin e baktive. Aksioni ditën e sotme u përqendrua në lagjin numër 3 të qytetit mbi stadiumin e futbollit. Ky aksion ka disa ditë që ka nisur, fillimisht në qytetin e Eksamilit dhe më pas është shtrirë në zonat periferike të qytetit Sarandës, ku janë evidentuar edhe kasolle e gardhe ku mbaheshin baktit. Reagimet nga qytetarët ishin jo dashamirëse pasi disa ju kundërvun këtij aksioni duke mos qenë dakord. Në disa raste qytetarët të cilëve po u prishej ambienti i cili përdoi për mbashtimin e baktive kanë kërcënuar rënd edhe punonjësit e policisë bashkiake, madje disa nga qytetarët kanë shprehur pakënaqësitë e tyre edhe ndaj bashkisë Saran. U shpreh dëgjoj. Nuk vin as i qytet, as i kazan si vin lopët e as me lopën. U pesni shprish as ambient. Azgjë ka, s'ka mbjaj, 5 lika më të ti ma. Jo, s'ka problem. Karafil rrëqe. O, karafil. Po, dhe një shko. Nuk ka bërën kjes. Ishi kësa. Ishi bërën kjes. A, roma, një kjo, e dita. A shkja ka dhe... Dakor, nuk ka se ti me nga qështë. Dita bakti, që janë dhe banuja të rrë, gojtë të rrë. Mërë vëllë, do jenë, do jenë. Qësa do kërës skalë, do kërën 5 metra nga shpia, kërën në periferi, që i bje, darë shpia do fisa ka. Ti e ke hakt, Lopët vinë kazane, ke haki vinë bashki. Nuk vinë falë lopët. Po të vinë, asë bashki 5 zika. Nuk e marë masa edhe, po të tani shumë gjithë, 5 ti, një lopë thonë murë, një lopë thotaj tjetëri, do e kim bakti në nga po tikin, ola, tikin. Po ja, pa të po bëjë. Edhe unë tikin, edhe ma tikin. Bashpuroni me neve, nga ndimoni dhe i të aksion, se nuk është për të mirën tonë, është për të mirën e gjithë komuniteti. O shkam në i kopë, do i 5 dhia, që nuk 5 dhia, Peska e prish puna as një. Peska dhe kjo. Jo ka 20, 30, ka gjavu peska. Peska dhe kjo. Mira, mira. Tani, merë një masat, edhe një të një tek shumë. Merë një masat, në një se të tje, pora e në gruan tuaj, në ikim vit, ku të leqonim baktit, merë një gjoni vëllë. Nuk kam gardë ora, do ikim baktit, në që të bardë ora. Po ja po tiki, po hiki. Po tiki, po hiki, po hiki, po hiki. Tani, herën tjetër, të lutem shumë. Neve të vazhdojmë. Herën tjetër, javën e kalë, që vjen, në qësë do i gjimë bakë të këtu, s'kini marë masë dhe qëmë qëtore. Uj, marë 150 mile, janë vendi 3, me 5 dhije dhe 150 ma vendi 3. Dakordo, neve kemi një vit e gjysëm që u kemi dhe njoftimin. Vazhduam për sëri, para një muaj, u solëm njoftimin e dërmën dhe, se pan që nuk ragu. Dhe pra ndaj, nga bund të pozicione, që në neve nuk ndihemi mirë. Një dhije ratë që ta marë, do ta marë dhije ratë. Nuk ndihemi mirë që të neve të interakcion, ligji e ka, akjesat e qytetarëve jam, ndotje së mundi e ka, atëherë meri masa, lakoni, edhe u jam me ju. Nuk hap derën, ajo, se e votuam shtriga, ja të thomu parasime shtriga, si që ta krye ministri gazetarëve ashtu, u e thoma ajo shtrik, ti nuk të futas derën, atë hapa ti, i thash do të votoj, do më bjesh, ujin, më thamu, a ishte 4 orë, ku e kam ujin u ishte 4 orë që të roj këtu, e më revesh, kam lep 3 botet e si vje. Si vjetë, ku të roj, me se të roju, pa folim që këtë përgjigja, thua e sajak, këtë i përgjigja, sajak, i thashu në qofë se fitovej. Jo, të vi këtu ajo, të marrësh, me makinë të përmi bashka atjes, ajo nuk e hap derën. Në mërë vesh, me makinë të përmi bashka atjes, dhe krijetari bashki. Po, se da e votova, i thashu të vi atjes të shi, të shi e mi në qofë se fitovej. Po, sa të vishta, as derën nuk e hap, se duat të roj, duat të roj. Ujim s'pa fruri, me se të roj, që të mbjell, që të ha, se ujit duhet, ujit jeta, të më rojin këto, jo ajo surat mundre që bakarike në atje, bakarike në atje, dhe më del kur ka fushatën, o të bjem ujin, më thot mua, e do të bjem ato, të pune, bati, bati, i qinë herë, buri që i sakat, buri që i sakat, punon atje mbe të gjash mua, pa pun, bati, mos i për të pun, edhe nuk i dha asë pun, asë takim nuk i bëri. Vati 100 herë në mëngjesat, ati as takim nuk i bërë, të vi këtu, jo takim kërkorë të vetë kur ka zgjedhjet ajtë, të vi këtu, bashkë me muatë,
Bash me mua tani me makit vemi, vemi atje. Sharoj ai ka atje. Jo, ti. Ti atje të ka dërguar. Vemi do të shkoj gjithë ditën ai. Policia bashkiake. Lezoj atje me mua atje. E pastaj unë në burg. E pastaj unë në burg. Të më gjej punë ajo mua se nuk e nuk vete u 45 vjeqe pas të dhive. Të më gjej punë mua jo. Se më thaj kjo të hajde. Hajde kur të fitosh ti më. Mua hajde këtu. Hajde këtu më se. Jo, do t'ja thë masaj au. Do më marrësh mua ati atje, do t'ja thë masaj. Pasaj dhe vajten lukë. Do t'ishtë nëse, të rënë bashki? U do t'i hejtë bakë këtit, ama dhe ajo të më vitë më gjej punë. E dhe të më japë ujin, të më japë ujin, një minutë. Të mja bujë se i hodha votën, se jam, të jam që nga 90 e dishtë këtu. I përta sa ja jam dyre dhe këtë vjetë i vetë më dhe me dhika, nuk kam që të ha, nuk kam që të ha. Me buri se këtë me di përgjë, me patelica, me më në punë atje, i këshin një një se me patelica i. Mi ja punë se u nuk vete me atje, di asë me kjo, o vete atje në punë, se me kjo punë. U të flas, u të thom konkretisht, jo vit buri, pa pun vati 4 herë 5 herë në bashki, e pa delica, mos i gjeni pun, u nuk kisha dhe të bëja vetëm me këto haja. Nuk ka shio fare këtë shio fare, gjo. Do ma që, po të thuash burit, vit hërë në bashki. U burin e ma gjitha një telefon, s'kam zë të... Brëna, brëna muaj, të ki muaj, e meri masa do hitë në bashki. Ngelli në shesh. Me ta u me këto se edhe shitëm dhe djati që blem. Që blem tre bote me ujë që nuk ka ujë këtu. E mora me gjithë ka ujë. Shi, shi, ta të zinë e madhe u thanë të tëra. Këtë që të mbaja këto. Dhe gjepa ka një gjithë. Shumë të drejtë. Problemi është që duhet të merim masa të tërë. Dua u tërë këtu dhe vete me ditë 25 vjeqe. Jo, jam drejtë vete të punoj atje. Të më gjejnë më në pune. Punova 4 behare nga 100.000 muaj. Që të bëjmë? Ani do marrësh masat, tuaj burrit, një bashkit të hënën. Por, bërna muaj, në do, do mëni masat. Në bashki, e disa herë ka dhaj burrimë. E disa herë. Asë që e digjo njeri, asë e fute njeri. Ja të thomu. Mos ta thom dhe ëmri se qili qaj, hajde, se du të takosh bashkë atë krijetarin. Ska nevoj, e. Nise, ti po e buri të vitë hënë, do të flasu. Të më gjëjën pune dhe u atje, nuk i dua bashkë të vete, se jam më shere dhe nuk dua. E, po dua të ha. E. Përgjinsi policisë bashkisë Sarandë, zoti Shefi Ameti, në një prononcim tha se në këto zona ishte bërë problem dhe kishte disa ankesa nga qytetarët të ndryshëm për ndotit ambientit. Si pas zotit Ahmeti, në aksion që zhvilluam sot, kishte edhe reagimit të ndryshme nga qytetarët dhe në ram dakord që në një periudhë shumë të shkurtër kohore, këta qytetarë do të bëjnë largimin vetë të baktive nga këto zona. Në kuadrin aksionit që ka marrë policia bashkiake për largimin e gjitha baktive në qytetet banuara, edhe sot, policia vazhdoi aksionin e saj në lagjen bënë në qytetin e Sarandës, në lagjen numër 3, mbi stadium, lartë mbi spital, dhe vazhdoi aksioni përsëri për largimin e gjitha baktive nga qytetet e banuara. Në këto zona, ishte bërë problem, kishte disa raste, dhe ankesa nga qytetarë të ndryshëm që kishin qytetarë që mbashtonin bakti dhe krijonin probleme në ndonjët e ambjetit. Aksioni që ne bëmë sot, kishim raste që patë edhe reagimet të ndryshme nga qytetarët, gjithë cila ramë dakord që në një periudhë shumë të shkurtë të kohë rreth njëa, ta qytetarë do të bëjnë largimin vetë me dëshimin e tyre të baktive nga këto zona. Dhe gjithsesi do të rikthehen të gjithë zonën aty vendin që ishin bashkëshin këto bakti, ora dakord që të pastroheshin dhe të mirëbaheshin, të ktheheshin në gjendje të pastër. Tjetër aksion që do të bëj policia bashkiake, më shkak përsëri nga kjo intervistë sonë nga kanali televizive, të bëj thirrje qytetarëve. Të gjitha zonave, në të gjitha brenda qytet, jashtë qytetit, në Metoq, në Gjasht, në Çup, si dhe në Kësamil, të vazhdojnë ta marrë seriozisht, të heqin vetëm dëshimin e tyre, pasi nga bashkia u zhbëre qartë, kemi rreth një vit që kemi bërë njoftimet, por konkretisht këtë muaj,
Neve ju kemi bërë njoftime të gjithë të qytetarëve që mbashtrojnë mbati, i kemi të gjithë regjistruar dhe ju kemi dhe njoftime të përfundimisht që neve nëse këta qytetar nuk do të vazhdojnë të marrin masa për largimin e bakteve nga qendrat e banuara nga shtëpitë e tyre, të bëjnë shqetësim për komunitetin, ne do të ndërhyjmë forcërisht. Do të marrin masat për prishjen e ambienteve të tyre kasolleve, gjithsesi do të marrin masat që baktit edhe qoftë imta, qoftë gjet, do të sekuestrojnë dhe do të kalojnë në thertore ku mishi do kalojnë shtëpisë fëmijës dhe spitalit. Prandaj, që mos të ndodheni para të papjedrave dhe njëherë një përsëris, ju bëj thirrje, merrni masa vetë, të largoni me dëshirën tuaj baktit nga qenet e banuara. Aksioni do të vazhdojë në vazhdimësi deri në përfundim me sukses të këtij aksioni. Faleminderit. Bashkisa Randës me urët të vetë kryetares Floriana Koka citon se pas paralajmërimeve të përsëritura për heqjen e baktive nga territore dhe zonët banuara në bashkinë e Sarandës, prej 1 nëntorit policia bashkiake ka nisur të operojë në teren sipas një agjende të përcaktuar mbi bazën e vlerësimit të situatës reale. Aksioni do të shtrihet edhe në ditët në vazhdim në gjithë territorin që është nën jurisdiksionin e bashkisë së Sarandës. Ka nisur sot procesi gjyqësor midis palëve për ish pronat e komunës Vergojt. Për më gjërë, ndiqni kronikën. 54 familje të ish komunës Vergo kanë hapur një proces gjyqësor pranë gjykatës së Sarandës pasi sipas tyre po u merren pronat e fituara sipas ligjit 7501. Familjet pretendojnë se me anë të dokumentave të falsifikuara atyre po u merret pronë e fituar me ligjin 7501 nga një person i cili disponon vendime gjyqësore në lidhje me pronën. Sipas avokatit të familjeve të cilat kanë hapur këtë proces gjyqësor, bëhet fjalë për rreth 370 dynim tokë bujësore dhe kullot. Seanca gjyqësore me gjyqtarin Evrije Dukën nisi me praninë e avokatëve të të dyja palëve, ndërsa prezent ishin edhe një pjesë e familjeve që rrezikohen tu merret pronë fituar sipas ligjit të 7501. Në seancën e djeshme avokati Verdi Hadiri parashtroi provat për palën paditëse. Ai kërkoi gjykatës që të merret një masë sigurie për mos regjistrimin e pronës nga pala e paditur në zyrën e regjistrimit të pasurive të palushme për arsye që kjo pronë të mos tjetërsohet apo të regjistrohet. Janë bërë pronar padicat në zonë e shari Bergon, parcelat nëmër 923, 972 dhe 980. Pra, identifikohen të njëtët parcela që ka marrë edhe i paditur në si përfaqen 222.4 binim tokë, që nga është darë në pasë 37.501 për tokë. Si ka arritur të realizoj këtë mashtrim dhe ekspertim të rem, me shkresën e arkivit të shtetit, nëmër 735 fraksion 1 datë 11.6.2.2 është vërë në dispozicion të shteta si Barjan Proda, rezultat se janë vërë në dispozicion me dokumentat arkivore të vitit 38 që kanë të bëjmë me një padrë që kire të mëritu nga shteta zi Qershim Morem Sinani, kundra Shemsi Proda në Zhulati. Me padrë si mësipër, padrë si kërkon pagimin e shumës 620 lek që i detyrohet i padrë për Shemsho Proda, për nëmërëm e barën kulotën platanirë. Mbi këtë padi është përcaktuar detyrimi që i paditur Shemshi Prodat paguaj parat e këllotis bajt. Ndërsa nga pale paditur, avokati Aurel Kurani parashtroi provat duke paraqitur para gjykatës aktet e marrjes së tokës në pronësi si dhe dokumentat me anë të së cilave tregohet procesi se si janë përfituar këto sipërfaqe. Sipas avokatit të palës së paditur, zyra administrimit të mbrojtjes së tokës Delvin nuk disponon asnjë shkresë e cila të vërtetoj ndarjen e tokës sipas ligjit 7501 dhe sipas tij nuk ka as harta të pasqyrimit të saj. Se fshati në vërgohë, se njëtë që janë në të komunës vërgohë, nuk kanë depozitur asë dokumentacion për ndare në tokës si pas të një shëtë një besë. Ndo është në fshatën e tjetë, për që e fshatën po pachës, të shbri, kalas, kanë si dokumentacion. Tëre rezultor në këtë dhe vërgohës revitare, si shte gojë që kanë gjyre së zamë të zbërgjim, nuk e këzistoj dokumentacioni i depozituar për ndare në tokës si për fshatën në vërgohë. Pasi dhe që një kopje e ti do të funksione administrojë pra në kësaj zyre dhe ajo ka detyrimin ligjor për ta përcjellë dhe pra në zyre së regjistrimit të pasurive të palushme. Pra e thonë ndryshje për zëmët të së regjistrimit, nuk ka atë në marrë stokë të funksionit. Ato dokumentacion për aktin në marrë stokë të ligjë 751, si nuk e egziston dhe do në harta të andastrale në lidhje me këtë pronë të cilën prezentojnë nga parë shtjë në dakë të pasurive.
Pasi dëgjoj pale gjyhtarin e Vrie Duka, mori vendimin për të caktuar një ekspert topograf i cili do të shikoj në qofë se kam bi vendosit pranës. Gjithashtu, gjyhtari e Duka vendosi që ti drejtohet zëmatës, Delvin dhe Këshillit e Qarkut të Vlorë për të marrë proces verbalet e akteve të marrjes së tokës në pronësi nga ne familjeve të ish komunës Vergos sipas ligjit 7501. Pas përfundimit të seancës, avokati Verdi Hadëri u prononcua për kamerën tonë. Seanca e sotme ishte seanca e parë gjyqësore, se është bërë një përgatitore, kjo ishte seanca gjyqësore. Në seancën gjyqësore u prezantuan rrethanat e çështjes, provat mbi të cilat bazohet çështja dhe kërkuat caktimi një ekspertit për të verifikuar mbi vendosjen e kësaj prone që kanë marrë paditësit dhe i paditurit, njëkohësisht, në rrugë të ndryshme me akte të ndryshme. Njëra palë me aktin e marrjes tokës në pronësi, pala tjetër në përmjet kundërshtimit të vendimit Komisionit Kimit Prone. Çfarë kërkojnë qytetarët? Çfarë kërkuan sot në gjykatë? Sot në gjykatë kërkuan që të verifikohet të fakte, në marrjes tokës në pronësi, të verifikohet edhe fakti se si e ka marrur pronën pala tjetër, duke verifikuar vendodhjen e tyre. Dhe gjykata me të drejt urdhëroi që të merret akte përmjet zyrës së administrimit të mbrojtjes tokës, se kur kanë shkuar aktet në të zyrë dhe në qark. Në zyrën e administrimit mbrojtjes tokës. Gjatë seancës gjyqësore u tha që në zamëtën e Delvinës nuk ka ekziston bollë procesi. A ekziston në vend tjetër? Po. Marrja e tokës në pronësi konfirmohet që nga momenti që është shprehur komisioni i ndarjes së tokës gjyqësore në bazë të ligjit 7501 për tokën. Fakti se këto dokumente nuk janë administruar për shkaqe të tjera të konflikteve që mund të kenë pasur për toka të tjera në përgjithësi për komunën dhe kufit e fshatit Vergov me një fshat tjetër, kjo ka bërë që të vështirësojë këtë fakt nën që nuk janë quar në zyrën e administrimit të tokës. Aktualisht, në bazë të ligjit për rishikimin e titujve të pronësisë, është rëndë porosia që të administrojnë të gjitha dokumentat që Komisionit e ndarjes tokës e punësore kanë marrë, që në fillim të ndarjes të tyre. Dhe me administrimin e këtyre dokumentat, përfundimisht do të zgjidhet edhe problemi i ndarjes së tokës, i tokës bujqësore dhe mandeja zhonimi i saj. Nuk është për zhonimi edhe për shkak të fondeve edhe për shkak sepse ka ekzistuar në 51 vendet ku turistët te i kalojnë numrin e banorve, renditet edhe Shqipëria. Shqipëria është pjesë e listës së 51 destinacioneve ku numri turistëve në vit të i kalon numrin e banorve. Si pas të dhënave më të fundit të vlefshme, raporti turistik banor ishte 1.15, ndërte 6 vendet e Balkanit perëndimor, vetëm Malizia dhe Shqipëria të i kalojnë numrin e turistëve për banor. Ky tregues për Serbinë dhe Bosnjë Herzegovinën është 0.14 dhe për Maqedoninë 0.2 turistë për banor. Ndër vendet më të populluara në botë, si pas të dhënave për vitin 2016, më të fundit nga organizata botërore e turizmit janë Franca me 82.6 milion vizitor. Në vend të dytë renditen Shtetet e Bashkuara të Amerikës me 77.5 milion dhe treta Spanja me 75.6 milion banor. Ndërsa Mbretëria e Bashkuar renditet në vendin e 7 me 35.8 milion. Principata e Andorës te kalon të gjitha shtetet. Mirpriti në 2014-ën 2.36 milion turist, por vetëm 70.000 persona janë banorë. Rezulton që raporti turistë rezident të ketë qenë 33.5. Monakoa renditet e dyta me 24.8 turistë për banorë, ndjekur nga disa prej perlave të Karaibeve, ishujt Virgjini me 12.8 turistë për banorë. Në total janë 51 destinacione në të cilën futet edhe vendyn, ku numri turistëve të i kalon numrin e banorëve vendas. Në video lajmin e sotëm do të shihni reagimin e një gjarpri kur dëgjon muzikë. Ndiqni video.
Njihen shumë kafsh sot në botë, të cilat janë dashamirëse të muzikës dhe kur e dëgjojnë atë reagojnë sipas mënyrës së tyre. Në videolajmin e sotëm po shihni një gjarpër i cili kërcen duke u zvaritur sipas ritmeve të muzikës që dëgjohet në sfond. Ndiqni video. Nderuar teleshikues, ndoqët edicionin informativ të ditës, ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionin e radhës.